sot në Shkodër. Kriza ekonomike, varfnia, mungesa investimeve, emigracioni e shumë plak të tjera sociale. Asnjë nga këto çështje nuk u adresu në zërat e buxhetit të vitit të ardhshëm, por fatkeqësisht ky buxhet vulos vendin periferik që zë Shkodra në vullnetin dhe mendësin e kësaj qeverie. Ndërkohë që një Shkodër e tanë ndeshet me politika të tilla përjashtuese, financimet e qeverisë çojnë investime mallore direkt në vilat e oligarkëve të regjimit. Me të njëjtën gjendje përballet sot edhe zona e Dukagjinit. Sa shumë ka kontribuar në shtimin e vlerave të këtij vendi, por sa keq e në vështirësi është lënë kjo zonë dhe gjithë kjo krahinë. Gjatë takimeve të fundit me banorët e zonës, më kanë kërku që të ngrej këtu disa çështje. E kam përnder t'i përfaqësoj dhe t'ju bëhem za fjalëve të tyne. Dukagjini që mbijeton përballë vështirësive dhe harresës, është i përmbam nga tre njësi administrative, pulti, shoshi dhe shala. I përbam gjithsemi 23 fshatna me 8.000 banor. Rruga kryesore që përshkon këto aks dhe këto tre njësi administrative është 68 kilometra nga Shkodra. Dhe në me të thënë vërtetën, kjo rrugë qyrë se i ka ra dili asaj toke nuk ka prek as njëherë investime. Dhe është kthy tashmani një kalvar të mundimshëm për shkak të terrenit të ashpër, baltës dhe gurve. Koha udhëtimi shkon deri në 6 orë me mjetet të nalta, dhe një banor i zonës për të marrë një shërbim mjekësor, apo për me plotësu disa nevoja të tjera jetësore në Shkodër, duhet me pagu 15 deri 20.000 lek të vjetra. Ndërkohë si mendoni ju, a ja dalin kur u duhet të përdorin transportin rreth 400 familje me ndihmë ekonomike, të cilave ju duhet mu përballë edhe me mungesën e bukës së përditshme, sigurimin e ilaçeve, shkollimin e fëmijëve? Ditët e fundit dhe jo për të parën herë është bërë një shpallje harte nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit mbi projektin e rrugës Unaza e Alpeve, që pas një publikimi politik, ky aks rrugor do të kalojë nga Prekal, Gurizi, Mali Shoshit, Lotaj, Ndërlysaj dhe një degëzim nga Lotaj, Shal, Lekbibaj, Tropoj. Pavarësisht se është hera dy që ky projekt propozohet dhe banorët vazhdojnë në të njëjtën rrugë, projekti i ri sipas shpalljes politike ana shkalon rrugën ekzistuese dhe sugjeron një rrugë të re me një terren shumë të thyer malor, që totalisht lë jashtë zonën e pultit. Kjo konsiderohet nga banorët e asaj zone si një coptim që po i bëhet Dukagjinit. Kërkesa banorëve të malësisë të Dukagjinit është të dëgjohet zëni i tyre dhe rruga të përfshi pa diskutim njësinë administrative të pultit. Investimi sa më i shpejtë në këtë aks rrugor do të sjellë zhvillimin ekonomik të zonës. Një tjetër shqetësim lidhet me dëmtimin e rëndë që po pëson një nga pasuritë e çmueme të tokës së Dukagjinit. Mbi 3.000 hektar pemë gështenje kanë qenë një burim i mirë për të ardhurat e banorve për eksportin, sasi të konsiderueshme jashtë vendit deri në 2015-ën, por tashmë ka 5 vite që masivi pyjor është dëmtu nga një sëmundje që si pasoj e së cilës janë tha rreth 50% e kësaj pentarie. Ndaj kërkoj me këtë rast edhe ndërhyrjen e Ministrisë së Bujqësisë për me zgjidh urgent dhe mënyrë konkrete këtë problematikë. Të nderuar deputet, kombi detyrohet malësisë së Dukagjinit.
Kombi detyrohet pas ardhësve të aty në grave dhe burrave qëndrestare, që rujten dhe mbrojtet troje tona, të cilët rujten besimin, shpërndan dijen dhe kulturën në shekuj. Toka e Martin Cams. Mbaron koha, ju lutem, zonjë, përfundoni. Toka e Martin Cams, e mhill Markut, e lin Delis, e Tinka Kurtit, dhe e shumë personaliteteve të tjera, është vendi edhe tre bive martirë të kishës katolike, të lumet, Qiprianika, Gjelosh Lulashi dhe Qerim Sadiku. Ndaj, unë sot kërkoj nga ky kuvend që kjo zonë të marë vëmendjen e meritume. Faleminderit.